Autoritetet mbyllin një numër plazhesh për shkak të pranisë së krimbit të zjarrit. Autoritetet spanjolle kanë dhënë alarmin për praninë e Vermokane, quajtur ndryshe krimbi zjarrit, veçanërisht në ishujt Kanarje, shkruan Il Messaggero.it. Në Gran Canaria, alarmi zgjati gjatë gjithë muajit gusht. Komuna Agates ngriti flamurin e kuq në plazhin Las Nieves për shkak të pranisë jo vertebrorit të rrezikshëm detar. Por çfarë është krimbi i zjarrit? Krimbi i zjarrit mund të arrijë deri në 30 cm. Nëse preket në ujë, ai mund të lëshojë shpime thumbuese që depërtojnë në lëkurën e njeriut, duke injektuar një neurotoksin që shkakton një ndjesi djegje dhe acarim intensiv. Ky kontakt mund të shkaktoj dhe të përzjera, amaramentje dhe simptomat të tjera që zgjasin për disa orë. Prania e kësaj kafshe ka qenë gjithmonë e njohur në mes dhe, me gjitha të vitet e fundit, ka patur një rritje të numrit të ekzemplarve, ndoshta për shkak të rritjes së temperaturës së ujit. Spanja nuk është e vetmja që shqetësohet nga kjo kafshë. Prania e saj është raportuar edhe në Itali, veçanërisht në Sicili, Kalabri dhe Puglia.